Të miturit e dënuar do të zhvillojnë 4 takime në muaj me të afërmit e tyre, ndërsa të burgosurit e tjerë do të takojnë familjarët vetëm një herë në muaj. Grupi ekspertëve në Ministrinë e Drejtësisë ka vendosur lehtësimin e masave kufizuese anti-COVID-19, ndërkohë që situata është përmirësuar ndjeshëm. Familjarët që shkojnë të takojnë të afërmit e tyre në burg duhet të paraqesin dokumentin e testit apo vaksinimit, apo testet të tjera që tregojnë se kanë kaluar koronavirusin. Në takimin me drejtorët e burgjeve, Ministrja e Drejtësisë pohoi se nga 14 qershori, veç takimeve të dënuarve me familjarët, do të rifilloj dhe dhënia e lejeve të veçanta dhe aktivitetet sociale dhe kulturore. Do të rifillojnë dhënjet e lejeve të veçanta, por në këtë situatë do të jenë vetëm për raste mortore. Gjatë takimeve do të respektojnë të gjitha rregullat e tjera anti-COVID-19 në institucione, të cilat do të vijojnë të jenë ende në fushi. Për shkak të COVID-19, 7 punonjës të stafit policor në burgje dhe 2 të dënuar humbën jetën muajt e shkuar.